Mi përfolur për situatën në bot, luftën në Ukrainë, por edhe garën presidenciale Trump-Biden me betejën pra për shtëpinë e bardhë. Ne kemi ftuar në studio Ledion Kresafin, i cili është ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Zotë Kresafi, mirëserdhët. Përshëndetje. Në fakt, zotë Kresafi, do ta filloja pikërisht nga një lajm i Bashkimit Evropian, ku dega ekzekutive pra e Bashkimit Evropian ka propozuar një plan për 1.5 miliard eurosh për të nxitur prodhimin e mbrojtjes, duke provuar pra për blerjet e për bashta ushtarake midis shteteve anëtare. Pyetja ime është, a ka sjell lufta e agresionit të Rusisë pra në Ukrainë një ndjenjë të madhe urgjente për të rritur kapacitetet e mbrojtjes industriale në BE? Në fakt, Evropa është zyrtarisht në një lloj gare riarmatimi, le të them në një farë mënyrë, sepse kishte shumë dekada në cilin ishte vendosur në një lloj paqe që paqja merret si mirëqen, që ideja që një luftë nuk mund të ndodhte në Europë si ajo që kishte ndodhur në fundit në luftën e dytë botërore. Dhe kjo kishte vendosur që shumica e shteteve ishin shpenzonin pak për armatimet, mbroheshin nga NATO, mbroheshin nga Shtetet Bashkuara, shpenzimet e tyre brenda NATO-s ishin të vogla, është ai 2% që i famshëm i NATO-s. Dhe lufta në Ukrainë tregoi që Rusia përkundër asaj që pritej në fillim që do të dobësoj dhe do mundej, le të themi në një farë mënyrë, nga lufta në Ukrainë, nga sanksionet, nga gjithçka që kishte hedhur perëndimi, sot po prodhon shumë sa perëndimi. Pra statistikat e fundit tregojnë që raporti i prodhimit është 1.5. Pra për çdo një armatim, le të themi, që prodhon perëndimi, Rusia prodhon 5. Kjo ka shumë arsye sepse dhe Rusia ka rritur jashtëzakonisht shumë buxhetin e mbrojtjes, por tregoj që aftësitë e saj prodhuese janë të jashtëzakonshme pavarësisht sanksioneve që kanë vendosur. Dhe kjo krijoi një lloj, nuk po them paniku, por një lloj rikthimi vëmendje të gjithë Evropës drejt prodhimit të armatimeve, sepse në rastin një lufte që del për tek kufive të Ukrainës, Evropa do të përballet drejt për drejt me një industri ruse që prodhon kaq shumë armatime dhe duhet të jetë përgatitur në këtë rast. Por ka edhe një arsye tjetër që lidhet me zgjedhjet e nëntorit, që ndoshta një ajo që ndryshimi i administratës në Shtetet Bashkuara. Do të flasim edhe. Po, edhe kjo lidhet direkt me këtë, sepse Evropa duhet të përgatitet me idenë që ndoshta një Trump në shpinën e bardhë mund të mos jetë kaq i gatshëm të mbrojë Evropën në një rast lufte me Rusinë. Dhe Evropa duhet të jetë gatshme vetë ta mbrojë veten. Nëse marrim situatën në cilën ndodhet sot, u mendoj që sot do të kishim një luftë nesër, Evropa nuk është e gatshme të mbrojë veten pa Shtetet Bashkuara. Nuk e ka mundësinë ta bëjë këtë gjë. A ju duket, zoti Kresafi, sigur më shumë Europa po mendon të mbrojë veten tashmë sesa Ukrainën, duke i futur gjitha dëshpërimi i Zelenskit për armatime, viti më i vështirë i Ukrainës, duket një tërheqje pas e Hungarisë apo e Polonisë, betejë që thatë në garën presidenciale në SBA, buxheti i pamiratuar për ndihmë i Ukrainës, apo e braktis në thonjza për ndihmë i Ukrainën? Nuk mund të themi që po e braktis, po pritej që me kalimin e viteve sa më shumë të kaloj koha në luftën e Ukrainës, aq më shumë mundësi do ketë Rusia për ta fituar luftën. Kjo pritej që në fillim, pra nëse Rusia do mundej në vitin e parë, të themi, do ishte një goditje shokuese në vitin e parë. Dhe Evropa, këto janë mundësitë, le të themi, ushtarake të Evropës për të mbrojtur Ukrainën, ose për të furnizuar Ukrainën. Një prej arsyeve pse është ulur niveli i dërgesave ka qenë që në rast të një lufte më të madhe në Europë, Evropa do të jetë përgatitur vetë në radhë parë, pra nuk ka aq shumë stok armatime sa të furnizojë dhe Evropën dhe Ukrainën njëkohësisht, por do të mbrojë veten nga ana tjetër, sepse lufta në Ukrainë ishte një nivel të jashtëzakonshëm. Shumë vitin e kaluar kur ishte betejë e Bakhmutit, numri i pretave të artilerisë që qëllojnë Bakhmut ishte më madh se Stalingrad. Pra është një nivel më Stalingrad. Pra është një nivel gigant luftimi që është ndoshta thuajse pa konceptueshme nga Shqipëria ose nga Ballkani, le të themi, dhe kjo vendosi Evropën para një zgjedhje, le të themi, që ose do furnizoj vazhdimisht Ukrainën ose do mbrohet vetë. Pra të dyja bashk thuajse nuk i bën dot në një kohë. Ja, ai buxheti për cilin folën është një përpjekje për të bërë të dyja bashk në një kohë. Ka pasur dy lajme mjaft interesante që të doja të mi përkthenit. Deklarata e Macron për ndërhyrje me trupa në Ukrainë dhe përgjimet ruse të Ministrisë së Mbrojtjes, në mos gaboj, gjermane. Të shtabit të përgjithshëm. Deklarata e Macronit është një deklaratë, nuk mendoj se është rastësishme, pavarësisht se gjithë munduan ta hidhin poshtë ta mohonin e tjerë, por është deklaratë që kanë përshtypjen që në muajin e vazhdim, sa më e vështirë të bëhet situata në frontin e Ukrainës, aq më shumë do dëgjojmë deklaratën e Macronit. Dje ose pardje mos gaboj, Macron ishte në Çeki, në një konferencë me presidentin çek, përsëriti me fjalë të tjera thosë se tinë një gjë, duke i thënë Evropës të mos bëjë frikacake, dhe të ka luftës që është më ka ardhur dhe është momenti që duhet të jemi pra në dyert e luftës. Jemi në dyert e luftës, por sepse ideja është që vështësia Ukrainës vetëm mos vështësia njerëzore është shumë e madhe.
dhe kaq shumë sa ka investuar Evropa, NATO etj. Në Ukrainë, nuk mund të lejojnë që Ukraina të mundet në këtë luftë. Pra ky është skenari më i keq i mundshëm, por është skenari i mundshëm. Në momentin që Ukraina mund të jetë, le të themi, afër mundjes në luftë, Evropa në një mënyrë ose në një tjetër, drejt për drejt ose të thorazë, le të themi, do përpiqet ta mbajë në këmbë Ukrainën. Dhe një prej skenarëve që po përflitet është që ndoshta NATO nuk mund ndryhë drejt për drejt sepse ka traktate, ka statutet tjetë NATO si e ndalojnë këtë gjë, plus i mund të kishte një provokim shumë madhë për Rusinë, por vëndet caktuar si Franca, Polonia, vëndet Baltike e tjerë, individualisht mund ndërgojnë ushtarët e tyre në Ukrainë, qoftë për të luftuar, qoftë për të mbrojtur një pjesë tjetër të territorit të Ukrainës. Pra ekziston një plan i tillë dhe... Po kjo zyrtarisht do thotë që NATO të futet në luftë me Rusinë? Nuk do ishte një futje drejt për drejt, le themi, do ishte një futje të thortë në këtë rast. Për shembull, Franca ka dekada që ka forca ushtarake në Afrikën Qendrore dhe i ka vendosur këto individualist si shtet, si Francë. Nuk e ka vendosur si bazë NATO-s. Varet se do e, le themi, e interpretonte nga ana tjetër do përkthente Putin këtë ndërhyrje të huaj në Ukrainë, por përshtypja ime është që nëse do të jemi në kushtet e një lufte të madhe mes Evropës, le themi, dhe Rusisë nga ana tjetër, për Putin është më mirë që lufta ndodhi brenda kufive të Ukrainës, sa të ndodhi në të gjithë Evropën. Sepse ndodhur në gjithë Evropën kërkon një vështirësi logjistike që unë nuk mendoj se Rusia ka të mundur në këtë moment. Ndërsa përgjimet e shtabit gjerman, përveç faktit që ishte një gabim, po flisnin në një linjë të sigurt në atë nivel aq të lartë që ishte një gabim thjesht amator në këtë rast, dhe reagimet ishin shumë të çuditshme edhe nga Gjermania që nuk po merreshin me thelbin e asaj që po diskutojmë, më me faktin që pse i kishte përgjuar Rusia, pra që duket diçka qesharake në këtë rast. Një prej gjërave që kuptuam është që një pjesë e madhe e atyre që ishin duke folur e shifnin luftën si një sinjore loje, pra flisnin haptazi për të shkatruar urën Krimes e tjerë. Një gjithë mua më bëri përshtypje ishte fakti që ishte numri i vogël i raketave Taurus që Gjermania kishte gjatë përgjimit që dolin. Ishte një moment kur një për persona tha që mund të javim 50 dhe nëse javim 50 të tjera ne kemi vështirësi se nuk kemi më shumë se kaq. Gjë që tregon një gjendje të vështirë, le të themi, të ushtrisë gjermane në terrorsi që shton edhe që në fillim të luftës në Ukrainë, që ushtria gjermane ishte në një gjendje jo të mirë dhe ka pasur një përpjekje shumë të madhe për të investuar në ushtrinë gjermane dhe për ta rikthyer si thuaç në një situatë lufte në një farë mënyrë. Përgjimet se kush pikërisht treguan këtë gjë që në përgjithësi Evropa nuk është kaq e përgatitur sa duket dhe po mundohet të përdorë Ukrainën si thuash për të dobësuar Rusinë, gjë që deri tani unë mendoj se është dështuar. Pikërisht tek dobësimi i Rusisë, vetëm pak çfarë më parë pam një lajm nga një informacion i ushtrisë lituaneze që deklaroi se Rusia do të rezistojë edhe 2 vjet në Ukrainë. Pyetja ime është si ka mundësi që po reziston kaq shumë një shtet që ka pasur problematikën e vetë gjatë gjithë viteve si Federata Ruse? Në fillim nuk pritej. Këto idet që do rezistoj kaq, do rezistoj kaq, ka qenë që në fillim luftës. Ka pasur alarme që rezistoj një muaj, dy muaj, mbaron raketat tjerë. Kështu që nëse thot 2 vjet, as nuk e besoj. Unë mendoj që Rusia në gjendjen që është sot mund të vazhdoj luftën për disa vite. E veçanta e Rusisë është që Rusia nuk është, le të themi, nuk është një fuqi ekonomike, por është një shtet, është një superfuqi burimesh natyrore. Pikërisht me këtë lidhje me fuqinë ekonomike. Gjithë bota në një farë mënyrë ka nevojë për burime natyrore të Rusisë. Dhe nëse Perëndimi vendos sanksionin Rusisë, do të thotë që pjesa tjetër e botës nuk e ka vendosur. Dhe e ka lejuar Rusinë të ketë shumë të ardhur, saqë kishte madje para luftës me gaz, naftën, me uraniumin. Sot ka më shumë të ardhur nga nafta dhe gazet që kishte në fillim të luftës në Ukrainë. Dhe sanksionet në përgjithësi kanë dështuar. Pra mund të kemi patur një ndikim fare të vogël, por kjo nuk është vënë re. Sepse qoftë në kuptimin e problemeve sociale brenda Rusisë nuk ka ndodhur gjë të tillë. Qoftë do kishim një probleme të mëdha ekonomike brenda Rusisë, ti je sigurt që do kishte probleme sociale, do kishte njerëz në rrugë. Por si situata, regjimi është kthyer thuajse në diktaturë, por kur njerëzit gjenden vështirësi, është sigurt që mund dalin milionë në rrugë dhe nuk ke çaj bën, nuk mund të arrestosh 2 milion njerëz. Dhe do kishim një reagim në këtë rast, gjë që nuk ka ndodhur. Dhe një parasysh pse nuk ka ndodhur, sepse sanksionet kanë pasur një ndikim fare të vogël. Pra në gjërat thelbësore dhe në cilat është bazuar ushtria ekonomia ruse, që janë burime natyrore, pjesa tjetër e botës përveç Perëndimit vazhdon të marrë burime natyrore nga Rusia, madje edhe brenda Bashkimit Evropian. Statistikat fundit që kanë parë ishte që Italia dhe Spanja merrnin sot më shumë gaz të lëngshëm nga Rusia se në fillim të luftës. Pra kanë nevojë për atë që jep Rusia dhe ideja që Rusia mund të ketë edhe 2 vite mundësi për të luftojë në Ukrainë është e gabuar në këtë rast, sepse nëse planet ushtarake bëhen me këtë idenë që pas 2 vjetësh Rusia do mbarojë, lufta mund të ketë mbaruar para atyre 2 vjetësh. Kështu që mendoj se Rusia ka kapacitet të vazhdojë luftën gjatë. Nëse Rusia nuk ndalet në Ukrainë, a rrezikon të zgjerohet lufta drejt vendeve baltike, Polonisë apo Moldavisë
Pra, e thënë me fjalë, a ka oreks Rusia për territoret tjera? Kjo është një shprehje ose një ide e thënë shumë shpesh. Unë nuk besoj, këtë gjë. Nuk mendoj që Rusia ka planin le thejmë për te Ukrajinës, sepse Ukrajina është një rast shumë i veçantë për, Rusinë. Është një, ka qenë historikisht një vije kuqe. Në 2008-ën, Ukrajina ka qenë historikisht një vije kuqe. Në 2008-ën, ambasadori amerikan në Moskë, William Burns, sot është drejtori CIA-s. Dhe në një telegram që, ka dërguar departamenti i shtetit në, atë kohë, thotë që nëse ka një shtet për cilët rusët do luftojnë në 2008-ën, është Ukrajina. Ukraina është vije kuqe e, Rusisë. Dhe nuk mendoj që Rusia ka oreksë thuaj për territore për te, Ukrainës. Madje nuk mendoj se u futën as në Ukrainë për të pushtuar Ukrainën, u futën për të ndryshuar qeverinë, për të arritur një marrëveshje më të mirë për Donbasin. Dhe ishte mënyra si shkoi lufta, rezistenca shumë e madhe ukrainase që na çoi në, këtë pikë. Vendet Baltike kanë vite e vite që janë pjesë e NATO-s dhe nuk kanë ndryshuar asgjë në sigurinë e Rusisë. Njëta gjë ndodhi me Finlandën që tashmë bëhet pjesë e NATO-s dhe nuk ndryshoi në një gjë madhe në, lidhje me sigurinë e Rusisë. Por Ukraina është një shtet cilën vet Putin dhe vet shumica ruse mendojnë që janë vëllezër me njëri tjetrin. Dhe narrativën e tyre ata mendojnë që amerikanët po ju marrin një pjesë të, atyre që ju takon, si thua, në një farë mënyrë. Dhe për këtë arsye është lufta që po bëjmë. Pra është një rast shumë specifik Ukraina. Nuk duhet parë në të rësi se ka oreks Putin për të rikthyer perandorin rusë, se them që gjithë është e pamundur. Dhe në qëse hap një luftë evropiane, do, humbasë, nuk duhet të thare. Por Ukraina duhet parë në veçanti. Është një rast shumë veçantë, është një vend shumë i afër dhe shumë i dashur, thua, për, rusët. Në perandorin rusë, tre qytete kishte, ishin Moskva, Shën Petersburgu dhe Odesa. Dhe, vetë Putin në fund të vitit të 90-tor, një konferencë madhe për shtyp që kishte, tha që Odesa qytet rusë, ne kemi ndërtuar, ne kemi krijuar, tha dhe është diçka që na përket ne. Pra Ukraina duhet parë në veçantësi si një rast shumë i veçantë. Nuk duhet parë në tërësinë e, orekseve që mund të ketë Putin për te, Ukrainës. Ne flasim pak për garën prezidenciale për shtëpinë e Bardh në SBA, super e marta, siç deklarohet në Amerikë, bëri qartë tani se do të kemi një përballje, Trump-Biden, me këtë të fundit që sondazhet e tregojnë gati afër ose e tregojnë pranë një luftë e egër për të marrë shtëpinë e Bardh për të rikthyer. Pyetja ime është çdo të thotë një ardhje në shtëpinë e Bardh e, Donald Trump. Sigurisht për botën një herë dhe më pas për le të themi shqetësime kishte edhe para ardhjes së parë të Trumpit në shtëpinë e Bardh, nuk se bëri ndonjë gjë të madhe në atë kohë, sepse mënyra si këtë radhë ka pas disa deklarata për Ukrainën. Po, do vjedh aty sepse apo edhe për NATO. Mënyra si funksionon le të themi qeveria amerikane është e tillë që ka checks and balances gjatë gjithë kohës dhe nuk është kaq e thjeshtë për një president të bëjë ndryshime të rëndësishme. Por kësaj radhe po shoh një Trump që është më i egërsuar, është më hakmarrës le të themi në një farë mënyrë, bën deklarata të cilat nuk, kanë kuptim, nuk kanë logjik në politikën e jashtme, se ajo që tha që do ftojë Rusinë të sulmoj vendet që nuk paguajnë 2%-shin, pra ka një lloj themi mos kuptimi të thellë të politikës së jashtme amerikane. 2%-shi nuk është çështja e NATO, nuk bazohet atë 2%-shi. NATO është një fuqi amerikane në fund fundit. Nuk ka rëndësi nëse paguan Gjermania, Franca e tjerë, është fuqia amerikane e cila drejton gjithë ushtrinë këtyre vendeve. E njëjta gjë vlen edhe me bazat amerikane në Japoni ose në Korenë e Jugut. Nuk është çështja që Japonia dhe Korea të paguajnë amerikanët për të qenë aty. Amerikanët janë aty sepse kjo është fuqia, le të themi, është pushteti amerikan. Kështu funksionon politika jashtë amerikane. Dhe mënyra si flet Trumpi tregon një moskuptim të thellë të politikës jashtme amerikane. Për Ukrainën do të ishte një lajm i keq i mundshëm, nëse Trump vjen. Shoh shpesh që ai ka një lloj adhurimi personal për, Vladimir Putin, ndoshta mendon dëshiron le të themi të jetë si Putin. Ka thënë shpesh që mund ta zgjidh luftën për 24 orë dhe unë mendoj që mund ta zgjidh për 24 orë në favor të rusëve. Është një mënyrë që mund ta bëj fare mirë ose mund ndaloj çdo lloj armatimi amerikan drejt drejt Ukrainës dhe në një farë mënyrë Evropa nuk e ka mundësinë për ta mbajtur gjatë luftën e tij, pra do të ishte lajm i keq i mundshëm për Ukrainën me gjitha zgjidhja e Trumpit. Për NATO gjithashtu do të ishte një lajm i keq. Prandaj Evropa po lëviz, le të themi, në këtë mënyrë dhe duhet është një ide franceze që ka shumë kohë, pra shumë vite që Evropa duhet të ketë një mbrojtje të përbashkët. Pra duhet të shkuar rreth një ushtrie të përbashkët evropiane që nuk ka nuk ka lidhje, por të jetë e pavarur deri diku nga ajo amerikane dhe një zgjedhje e Trumpit në shtëpinë e Bardh do ta përshpejtonte një proces të tillë. Zgjedhja e Trumpit do të ishte problem edhe për Kosovën. Mendoj kujtojmë gjatë 4 viteve të para të dërguarit e tij në Ballkan për Kosovën nuk ishin aq dashamirës le të themi ndaj Kosovës, por ishin dashamirës ndaj Beogradit në atë rast dhe unë mendoj që Vučić një përgjigje që përpiqet të bëjë të shtyjë kohën sa më shumë të presë zgjedhjet në nëntor me shpresën që Trump do fitojë, sepse ajo marrëveshje franco-gjermane, marrëveshja e Ohrit që kanë në tavolinë, që njeh de facto Kosovën, mund të ndryshojë në rast se Trumpi rikthehet si president
në shpinë e bardhë. Pra, dhe ishte një lajm i keq edhe për Kosovën, dhe në këtë rast unë mendoj që Kurti duhet të shpejtojë dhe çfarë është për të bërë duhet bërë para nëntorit. Pra, duhet të paraprirë disa veprime si asociacionet tjetër, sepse ajo që Kosova mund të marrë, si thuaç, në tavolin pas Trumpit, mund të jetë shumë e keqe se kjo që ka për momentin. Duke ndënjur te gara prezidenciale, duke parë edhe këto procese gjyqësore, mund të ketë shkopinë në rrota për Trump? Nuk besoj se mund të ketë. Ishte para sa ditë që ishte gjykata e lartë supreme amerikane që vendosi që kandidati nuk mund të hiqet nga kutia e votimit, pra nga fleta e votimit. Kështu që nuk kam në këtë drejtim nuk kam asnjë pengesë, ai do jetë fletë në votimit dhe do jetë kandidat për president. Shoh një Trump që edhe nga sondazhet po shkon drejt fitores në një farë mënyrë, për krahasim me 2016-ën që ishte një outsider, ishte jashtëm në këtë garë, po edhe në 2020-ën nga mënyra se si, le të themi mënyra e gabuar, shkatërimtare se si e menaxhoi Covidin, pandeminë e Covidit, ishte shumë vështirë të fitonte zgjedhjet, në këtë radhë duket se është po shkon i sigurt në një farë mënyrë deri fitimin e zgjedhjeve dhe mendoj që problemi i madh në këtë rast për shumicën e amerikanëve ka qenë ekonomia, pavarësisht se ekonomia gjatë këtyre 4 viteve të Biden ka qenë në nivele shumë të mira. Por dhe dyta është mosha e Bidenit dhe le të themi paraqitja e tij publike që duhet të thënë që nuk tregon shenjat e një personi që nuk është në 100% të gjendjes së tij shëndetësore dhe pas The New York Times para disa ditësh ishte një sondazh ku rreth 84% e amerikanëve mendonin që Biden ishte shumë i vjetër në moshë për të qenë president. Dhe kjo tregon që mundësitë e Bidenit janë shumë të paka se ishin para 4 vitesh. Trump nuk është se ka një distancë shumë të madhe në moshë, faktikisht 78 vjeç gjithashtu, por është imazhi që projekton në një farë mënyrë. Ai projekton një imazh të një personi që është aktiv, le të themi strategjik. Nëse Biden 2 vitet e fundit ka dhënë imazhin e një personi që nuk është le të themi 100% formës së tij. Zoti Krisavi, ju falenderoj që ishit pjesë e ditarit orës 12 në 2 sene. Kënaqësi ime.